Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të postës së policisë MANS në bashkëpunim me DVP Durrës në vazhdimin e operacioneve kundër krimeve në fushën e narkotikëve kanë finalizuar operacionin antidrog të koduar Ishmi, si rezultati të cilit u vu në pranga shtetasit me iniciale TL 21 vjeç, EL 26 vjeç, Kushurin mes tyre dhe KD 21 vjeç, të tre banues të Mamuras. Këta tre shtetas u kapën në flagrancë në fshatin Ishëm, pranë vendit ku kishin kultivuar 70 bimë të dyshuara si cannabis sativa. Gjatë kontrolleve, këtyre shtetasve u gjetën një sasi e dyshuar lëndë narkotike, e ndarë në disa doza gati për shitje. Bimët narkotike u azgjësuar në përmjet tjekjes, dërsa sasia e drogës në doza u sekuestrua në cilësin e provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjukatës së juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme.